Pas krimeve në Shqipëri, dënuari si vrasës me pagesë Ulan Sinanaj merret në pyetje dhe nga autoritetet greke. Tre oficerë të policisë gjyqësore të Athinës kanë zhvilluar një seancë pyetje me të dënuarin në prokurorinë e krimeve të rënda në lidhje me disa ngjarje të ndodhura në Greqi në kohën kur ai ka jetuar atje. Grupi jetuesve dhe ekspertëve nga vendi fqinë donin të pyesnin Sinanaj në lidhje me një ngjarje kriminale shpërthim të ndodhur në Selanik, por mësohet se përgjigja e Sinanajt ka qenë e shkurtër dhe refuzuese, duke pohuar se nuk kishte dieni dhe lidhje me këtë ngjarje. Julian Sinanaj dënuar nga gjykata e apelit të krimeve të rënda me 30 vite burg, pasi u gjet fajtor për vrasje dhe vendosje të lëndëve shpërthyese kundrejt pagesës. I dënuari pranoi të bashkëpunonte fillimisht me prokurorinë, gjë që ndihmoi të shpëtonte nga burgimi i përjetshëm.